Avokati serb Çedomir Stojković ka treguar se presidenti serb Aleksandar Vučić ka angazhuar grupin paramilitar rus Wagner në protestën e Beogradit. Stojković me anë të një reagimi në Twitter ka theksuar se pjesëtarë të grupit ekstremist Patrulla Popullore janë parë në këtë protest. Aleksandar Vučić angazhon grupin Wagner në protestën e Beogradit. Ilija Vuksanović, i cili ka sulmuar qytetarët në protestën e djeshme, është pjesëtar i pjesës serbe të grupit Wagner, dega e Patrullës Popullore, që ishte e pranishme gjatë gjithë protestës me qëllim që të shkaktonte incidente të dhunshme dhe veprua në marrëveshje me SNS-n, shkruan Stojković. Sipas tij, këta pjesëtar kanë ardhur për të kompromentuar protestën. Ata sollën tre flamuj propaganduës rus me idem për të kompromentuar protestën, duke dërguar një imazh të rrëmë se Rusia qëndron pas protestës dhe se protestat janë të dhunshme, prandaj sulmuan qytetarët për të shkaktuar incidenten. Avokati nga Beogradi pohon se SNS-ja e Vučićit së bashku me ambasadën e Federatës Ruse janë duke planifikuar incidente në protestën e radhës. Ka të dhëna se pjesa serbe e grupit Wagner në bashkëpunim me SNS-n dhe ambasadën e Federatës së Rusis po planifikojnë incidente më të gjëra në protestën e radhës. Grupi Wagner, SNS dhe ambasada po punojnë së bashku kundër protestave demokratike në Serbi, pohon ai. Ju kujtojmë se në muajin shkurt Aleksandar Vučić ndaloi hetimin kundër grupit Wagner në Serbi, me të cilin padyshim bashkëpunon, përfundon Stojković. Arsyeja për organizim të protestës në Beograd është gënjimi me reagimin e autoriteteve pas dy vrasjeve masive që kanë ndodhur në Serbi në muajin maj, në të cilat janë vrarë 18 persona në shkolla. Në mesin e kërkesave të protestuesve ka qëndruar edhe ministri i punëve të brendshme Bratislav Gašić dhe drejtori i Agjencisë për Siguri dhe Informim BIA Aleksandar Vulin. Protestuesit po ashtu kanë kërkuar edhe zëvendësimin e trupit rregullativ për mediat elektronike, mbylljen e tabloideve që sipas tyre bëjnë thirrje për dhunë dhe për tërheqjen e frekuencave kombëtare për televizionet Pink dhe TV Happy. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.